Do ta lë këtë mandat me besimin që siç kam ditur të bëj brenda politikës, do ti të bëj më shumë kudo që ti jam si figurë politike me shpresën e Zotit. Jam e djathtë, sepse u rrita si i djathtë pa etiketime, pa e ditur që isha i djathtë. Jam e djathtë sepse ky është identiteti i personalitetit tim. Jam e djathtë sepse besoj tek individët e fortë, tek të vërtetët, tek ata që konkurojnë si motor zhvillimi. Jam e djathtë sepse shpresoj që do të ditë prodhoj prapë aq sa mundem, ndoshta edhe thjeshtësisht me ndërgjegjësime. Faleminderit.